Me një aparat në dorë, Robert Pichler udhëtoi nëpër Shqipëri në vitet 90 dhe dokumentoi momente të jetës së përditshme të shqiptarëve. Ekspozita lëvizëse e historianit, antropologut dhe fotografit e titulluar Kthim në kohë është çelur këto ditë në shtëpinë e shkrimtarit Ismail Kadare në Gjirokastër, nga ku Pichler e rrëfen udhëtimin nëpër Shqipërinë e sapo dal nga komunizmi. Shumë shenje janë lidhur me kohën e komunizmit. Veshja, për shembull, po edhe mentaliteti. Situata ekonomike ka qenë një katastrofë, po nga ana tjetër njerëzit ishin shumë kurishtar. Mbresa të forta i kanë lënë Dukagjini dhe Kurveleshi, ku ka realizuar disa prej shkrepjeve më të fuqishme që mund të përcaktojnë fenomene dhe një kohë tjetër për Shqipërinë. Un kam marrë pjesë në një pajtimi i Çakut, për shembull. Ky ka qenë një ritual për mua shumë veçantë. Në 20 vitet që kam pasuar, ai është rikthyer disa herë në Shqipëri, ku thotë se i ka bërë përshtypje ndryshimi pozitiv që ka përjetuar vendi ynë. Ktheva në Shqipëri për një projekt të rreta tjetër, un kam realizuar që Shqipëria ka ndryshuar në shumë aspekte. Arkiva e Robert Pichler ka udhëtuar në disa qytete ndër vite, duke risjell në vëmendje jetën e një copës Shqipërie të viteve 90.